jam, është i gatshëm tani për të komentuar ngjarjen? Po. Nga regjia më konfirmon zoti Vrajolli, fillimisht faleminderit i nderuar për kohën. Ju lutem a mund të na jepni më shumë detaje sa i përket kësaj ngjarje të rëndë e cila ka ndodhur para pak kohësh në minjerën e Novobërdës. Si ka ardhur deri tek kjo ngjarje e rëndë? Nuk ka asë rezultati punës se dy minaturve, në realitet një që njërëve një minaturi, aprit mas o bosh shendi ata rolit koridorit, dhe në mërëlluja kanë me të 20 orë, me të këndu më asë të gujuën. Pra, kja është ka mëjmë e dhëndë të ashtë. Nderuar, në fakt, a ka edhe të ngujuar të tjera, apo si ka rridhur gjithë ngjarja, do thot, a janë blokuar daljet kryesore për minatorët të tjera, apo të tjera kanë mundur që të largohen nga ngjarja, dhe në fakt, si është duke u operuar sa e përket nxjerrjes së trupave nga horizontet pra në cilën ka ndodhur edhe ngjarja e rëndë? Po, që s'ka të ngujuar. Kjo është krejtë që ka ju thash, është për tëmëre masa le një më nështë. Ka e të lutëm. E falenderojmë, zotin Vrajollin, për këto informacione që soli për shikuesit tanë.